Donika Jica, prej 20 vitesh në karrocë për shkak të një aksidenti në fabrikën e karameleve në Korçë, bashkë me shumë të tjerë invalid pune, protestuan para Ministrisë së Financave, duke parashtruar 8 kushte. Lënda di se në Korçë ka vajtur 70.000 lek metri që një invalid s'mund ta përballojë. Ka invalid që janë dhe me 4-5 diagnoza që nga tumoret, që nga diabeti. Ne i lutemi qeverisë të na ndihmojë jo për lëmosh, për të na dhënë drejta tona. Jemi përjashtuar nga rimbursimi energjisë elektrike. Është premtuar, si që tha Zoja Jica, 5.000 lekshi, që në 2008-ën që na është mohuar. Është premtuar nga kryeministri që në 2013-ën, normalisht 1.000 lekshi për ngritjen e ndihmës pavësisë. Kemi kërkuar që ndihma e pavësisë të kalojë te Instituti i Sigurimit Shoqëror. A e dini sepse në ligj thotë të rimbursohen ilaçet dhe medikamentet për vërtetim për diagnozën që kanë? Sa e kanë në listën e rimbursimit? Absolutisht nuk rimbursohen në listën e rimbursimit. E shoqëruar nga djali i saj, 55-vjeçaria tregon që pensioni prej 13.500 lekësh në muaj është i pamjaftueshëm për nevojat e saj, pjesë të cilave ju shtua edhe tumori. Me këto mua nuk më dalin të marr ilaçin e kancerit, jo të ushqej veten edhe të mbaj familje. Vështirësit janë ekonomike dhe fizike. Fizike janë sepse lëvizja është pak e vështirë, duhet të jemi gjatë gjithë kohës i pranishëm që ta shoqëroj. Për shembull, kur unë shkoj në punë, jam gjatë gjithë kohës në merak për mamën që ndodhet në shtëpi, sepse një shkarë mund të thyej diçka, sepse femrat edhe në këtë moshë kanë desintetin e kockave pak më të ulët. Në të gjithë vendin shifra tregojnë për më shumë se 75.000 invalid pune. Protestuesit kërkojnë zgjidhje të gjendjes së tyre, ndryshe kërcënojnë me përshkallëzim të protestave.